Po më kam lexuar. Po më s'ke pas interes atë, ç'a të themu ti? Po nuk kam në interes, më thon vërtetën. Po më atë ç'a të themu, se s'ke interes ti ç'a? Se ti me zor do të fusun ti. Po jo mos u funksional. Okej, nuk po të bëj. Avokati që normale që mund dënohet çdo njeri. Ç'a ti themu? Për fjalën lirë. Jo, nuk është dënim për fjalën lirë. Tash zoti Gjestenja se i thon, e di se momenti ju doni ta kthenit këtë. Majoranca për fjalën lirë. Po kryeministri kërkon ti mbylli gojën opozitës. Ky është vendi i parë. Kjo është prova e parë. Kjo është prova e parë. Kjo është prova presioni. Ma bëj pak lidhjen e provës. Si e bëri kryeministri këtë gjë për të ardhur këtu gjë? Ja ta them unë. Ha, se ja ta them unë. A ka mundësi të thuash mua? Po bëj kryeministri po. Po shiko këtu. Çdo gjë niset në bazë të një precedenti. Po. Në rregull. Po. Të t'jap dy precedent të frikshëm dhe ti pastaj fol. Ta bëj një pyetje kështu për. Mo, po tani a fillon apo jo? Nuk do ta bësh debat me mua. Do të thotë kryeministri Rama, kryeministri Rama. Jo, do ndryshe. Jo, më jo se unë ecë. Dëgjoj nga i vesh. Dëgjoj, Nardi, unë dëgjoj vesh me proces logjik. Do të thotë se ta bëj debat kot tani, më dëgjoj dhe pastaj mbaroje. 4 ditë përpara zgjedhjeve del kryeministri tek zoti Feziu, tek kolegu i Denisit dhe thot, ai qembir qeni, më fal, për shprehen për zotin Beleri, nuk duhet jetë aty, duhet kapur, nuk e bëri 2 orëshin. 2 orë nuk i kaloi. Nuk vran ata atia. E njëta gjë ndodhi në parlament. Iku. 2 javë para, njëta gjë ndodhi në parlament. 2 javë para. 2 javë para. Sa të ndodhte këtu i thoshte zotit. Ku vendimi i gjykatës? Portoria e kuvendit, i thoshte zotit Saljani, i thoshte, "Shkoj çikës aty te gjykata, ti se ke vendin te burgu." Ja, si ta thosh. Tani, si përmendim po. Po fshesh drejtësisë. Kthej. Jemi korrekt. Shko te gjykata. Po fshesh nga drejtësia. Realisht apo realisht çështja u shtyn. Po jo, më tani, unë e ndjek atë. Do ta gjej. Si ke qeft atë? Kërcënoi zotin Bardh. Si ke qeft? Zoti Saljani po i fshihesh drejtësisë, ka thënë. Po shko çikta ditë gjykata. Po pra, shko te gjykata, se shko në gjykatë. Kishte po kishte 2 vite që nuk shkonte proces. Po prit pra. Po pra. Sepse tha, domethënë që këtu nuk hyn kryeministri. Kjo nuk është gjyq politik. Okay. Por zotri, si është e mundur më burri dhe që sa e flet zotnia në atë madhnia, okay. Tu do të pikërisht tani të shumë shkurt se do shkoj reklama, shumë shkurt. Dëgjoj, dëgjoj. Që të shkoj publicitet, po. Të lutem këtë mos e mbro sepse pastaj më bën. Jo, nuk e bëj fare këtë drejt. Pas krahas nuk e mendon, nuk e bëj dot. Këtë drejt ti është gjyq politik, më fal. Do ta ke shive tash si një sekondë, do një krahasim. Ky gjyq është aq politik. Po. Sa ka njerëzit opozita që e dinte që ky gjyqi do vinte dhe që kryeministri do ta shfrytëzonte, sepse kishin precedentin Beleri. Po. Kta e dini që kryeministri nëse ka mundësi ta shfrytëzojë një gjyq për dënuar politikush, kushtojnë do ta dënojë. Po. Dhe ç'a bëjnë? Shkojnë dhe miratojnë kodin zgjedhor, japin 12 mandate në tavolinë. Ty po mo? Aty jam me ty, jo, ti di. Ka lidhje, ka lidhje. Aty jam me ty, shkojnë publicitet. Shkojnë publicitet dhe i themi, aty jam